Jemi në ditët e fundit të vitit dhe të gjithë e ndjejmë se jemi ndryshe, në ndryshojnë festat apo jo. Bëhemi më të ndjeshëm, ndihmojmë, japim, madje ka disa nisma për të ndihmuar të tjerët, fëmijët, njerëzit në nevojë. Dhe kjo na bën të ndihemi njerëz më të mirë. Të paktën kur kemi festat, të japim sa më shumë dashuri, në mënyrë që të ngrojmë edhe shpirtin tonë. Disa këshilla se si na ndryshojnë festat dhe çfarë duhet të bëjmë për të ndjerë akoma më mirë në fund të vitit, pra kur kemi një festë të tillë siç është një vit i ri, një ndryrim vitesh për të nisur diçka të re dhe për të menduar për diçka të re, për një fillim të ri, po këshilla të veçanta edhe për familjet e reja, për fëmijët, për të moshuarit, për marrëdhënien që duhet të krijojmë, mënyrën se si duhet të festojmë që ta sjellim festën gjithçka në funksion të një plotësimit të shpirtit. Me psikologën Oriola Pampuri do t'japim shumë këshilla të vlefshme që ja vlen ti dëgjosh, sidomos kur i thua ti Oriola. Faleminderit që erdhe. Faleminderit shumë Niki dhe është kënaqësi që unë jam këtu me juve. Si të gjen fund viti? Po ta nisim nga Oriola. Në qoftë se do të bëja një rezume të vitit tim, ka qenë relativisht vit i suksesshëm. Ka qenë viti në cilin unë ndrova një punë, pra kam një punë të re, tani më pedagoge, mbarova librin tim të pestë të përkthyer. Përpos këtyre artikuj, prezantime në konferenca jashtë dhe brenda vendit të suksesshme, fëmijët, familja, në shëndeti, do të thënë kjo është ajo në cilën individi ose çdo njeri në fund të vitit reflekton dhe dëshiron. Pra, dhe kryesisht si reflektimi ndjehesh si thua ndjehesh mirë. Megjithatë njeriu kur fillon një vit i ri gjithnjë bën planet dhe këto plane mendon ka pritshmëri të larta. Dhe në fund të vitit kur bën atë rezumen, reflekton dhe thot nuk arrita këtë, nuk arrita atë. E rëndësishme është që ne kemi arritur disa. Ne nuk mund të pretendojmë, ne mund të bëjmë shumë plane gjatë vitit 2017. Ose sa fillon viti, ne fillojmë një herë të bëjmë planet, çfarë do të bëjmë, çfarë do të arrijmë, dhe këtu ndoshta na bëjmë pak më të stresuar, dhe duam të arrijmë të gjitha. Jo, nuk mund të arrijmë. Ne fatmirësisht kemi në dispozicion disa vite. Kemi në dispozicion një jetë, dhe është një jetë për t'i plotësuar këto, jo një vit. Kështu që nëse nuk i plotësojmë brenda një viti, ka prapë një vit tjetër në cilin, i cili na pret për të arritur ato që nuk kemi arritur gjatë këtij viti. Dhe unë mund të kem shumë plane të cilat nuk i realizova këtë vit, por që jam shumë optimiste që mundet edhe të realizoj këtë vit që vjen. Pra këtë... nëse hedhim një vështrim vitit që sapo po mbyllim, ne mund të rregullojmë ato gabimet që patjetër, mund të kesh lënë gjëra pa bërë, mund të kesh bërë gabime, mund të kesh cënuar dikë, mund të kesh bërë një gabim, dhe të gjitha të japin dhe viti i ri të jep mundësi që ti të reflektosh dhe ti rregullosh gjithçka që ti nuk e bër. Këtë si ti përjetojmë ditët e fundit të vitit, përveç se objektivave dhe rezumes, nga ana shpirtërore. Unë kam një... Bëjmë si më të ndjeshëm, pse ndodhë kjo? Bëjmë më të ndjeshëm, sepse është thjesht atmosfera e festave. Atmosfera festive, psikologikisht të bënë më të ndjeshëm, dhe të bënë më të, si thuash, më të prirur për të falur, më të prirur për të gjendur pranë njerëzve tuaj të dashur. Fakti që dhe puna ka më pak intensitet për disa, sepse për disa të tjerë janë ata të cilët duan mund të jenë në kulmin e vet, duan të mbyllin, po në të shumtën e rasteve ka më pak bija e intensitetit dhe të gjithë mendojnë të festojnë. Dhe pikërisht në këtë moment ti rikthen vështrimin nga njerëzit e tu të dashur, të cilët për një vit me radhë ne jemi koshien të gjithë. Nuk kemi patur kohë, sepse koha tashmë është bërë shumë e vyer dhe ne atë kohë mundohemi ta shfrytëzojmë për të punuar, sepse normalisht pa punuar nuk ka të mira materiale dhe mundohemi ta shfrytëzojmë maksimalisht për të punuar. Dhe i kushtojmë shumë pak kohë njerëzve tanë të dashur. Nuk them fëmijëve dhe bashkëshortës, sepse ata janë bërthama e familjes, në cilën ne kalojmë 24 orë 24, por po them njerëzit e dashur siç kemi qenë kur që i kushtonim shumë kohë prindërve, vëllezërve. Tani është ajo periudha në cilën mblidhemi dhe unë ato që do të sugjeroja të gjithëve është momenti ose është periudha e vitit në cilën ti mund të reflektosh, mund të falësh dikë, mund të mbështetesh më shumë dikë tjetër dhe mund të mblidhesh me njerëzit e tu më të dashur për të ndjerë afër të paktën një fund vit. Dhe sa e rëndësishme është pikërisht kjo mbledhja me miqtë, me të afërmit, të cilët nuk i kemi takuar për aq kohë gjatë vitit dhe kemi mundësi të diskutojmë tema nga më të ndryshmet. Do doja të ndaleshim tani tek fëmijët, duke qenë se kanë edhe këto pushimet e dimrit. Si ndryshojnë festat fëmijët dhe si duhet t'ua bëjmë fëmijëve festat më të bukura? Domosdoshmërisht duhet të jenë të mbushura plot me dhurata, me vizita, përveç se jemi në fund viteve që të jemi paralelisht me atë çka sjellin vetë. Shiko, vetvet ju kur festat për fëmijë të një moshe të caktuar, për shembull të një moshë deri në 4-5 vjeç, në cilën janë studime të cilat e hedhin poshtë eksistencën e babagjyshit, por
unë si psikologe do të thoja, letja ekzistoj për sa kohë ata e besojnë, për sa kohë ata fillojnë të bëhen dyshues, letja tregojmë të vërtetën. Për sa i përket festave, më njëherë sapo vin festat, ata e presupozojnë ardhjen e babagjyshit dhe babagjyshit i cili sjell lodra. Dhe lodrat janë nga të gjitha anët, nga njëra nga babagjyshi, nga gjyshrit, nga të afërmit, ata gëzojnë. Por nuk duhet të jetë vetëm ky qëllimi, vetëm lodrat. Qëllimi i prindërve duhet të jetë që në këtë periudhë pushimesh dimërore që ata kanë, t'i argëtojnë. Kanë patur një periudhë lodhje, pse jo dhe stresi, sepse edhe fëmijët kanë stres, shkolla, ngarkesa. Dhe gjithë kjo duhet të në një farë mënyrë të shpërblehet në aktivitete. Prindrit në atë kohë që kanë, t'i përkushtohen duke i çuar një ditë në kinema, duke dhuratat patjetër, duke i ndenjur pranë, duke kaluar kohë me ta, duke u argëtuar. Këtë presupozojnë festat. Mbledhja pastaj me të afërmit është një gjë shumë e bukur sepse i tregon atyre që kjo është familja jonë. Vërtet kemi një vit të ngarkuar, por ne përsëri jemi bashkë. Përsëri kemi njerëz që i kemi afër, që ndrojnë pranë nesh dhe ne jemi një familje e konsoliduar, pra një familje e madhe e konsoliduar. Dhe këtë efekt ka dhe ajo festimi, pra ose më saktë celebrimi i festave natës së vitit të ri së bashku të gjithë, për të treguar që ne jemi prapë bashkë, pa shkas impenjimeve, festat, pra e mira na bashkon. Se më kujtove këtë punën e babagjyshit, si duhet t'ia rrëfejnë nënat prallën e babagjyshit fëmijëve, domos fëmijëve që janë më të vegjël se 4 vjeç, 2-3 vjeç, sa fillojnë dhe kuptojnë që do të vi dhurata e tyre, kush është babagjyshi? Un po e them. Ka dhe prindër që bëhen babagjysha brenda familjes. Patjetër, ka prindër që bëhen babagjysh, ka të afërm që bëhen babagjysh. Para disa vitesh në familjen tonë erdhi një afërm i jonë i cili ishte veshur babagjysh dhe sot kësaj dite i mbir që është i rritur sot, që e di që babagjyshi nuk ekziston. Erdi dhe më thotë, kam kujtim shumë të bukur. Pra, ne duhet ja rrëfejmë në një mënyrë të tillë që babagjyshi vjen me slit, sjell lodrat kryesisht natën, i vendos poshtë pemës. Unë me këtë jam. Studimet e fundit e ritheksojnë edhe një herë, thonë që duhet t'ua themi të vërtetën. Por është diku në imagjinatën e fëmijëve kjo gjë. Nga njëra anë, nga njëra anë, jo e vërtetë. Nga njëra ana negative, themi që është ajo gënjeshtra e madhe që i mësojmë fëmijët me një gënjeshtër të madhe kundrejt personave. Pra, këtë gënjeshtër e përdorin persona të cilët ata kanë një besim të jashtëzakonshëm. Dhe nëse ata zhgënjehen më pas, fillon zhgënjimi, fillon humbasin besimin. Por unë nuk e mendoj këtë. Këtë thon studime të ndryshme të cilat unë kam lexuar kohët e fundit. Unë nuk e mendoj këtë. Kjo është një gënjeshtër e bardhë, e cila ja bën fëmirin më të bukur, i shënjon diçka të bukur në fëmirin e tyre dhe ata e kujtojnë si një event të bukur që i ka ndodhur. Dhe ne që jemi të rritur kur mendojmë se çfarë na kanë thënë për babagjyshin, ne kujtojmë edhe buzëqeshin, si të thuash, që kanë ndikuar negativisht. Ndërsa pjesa tjetër në të cilën duhet ti themi që babagjyshi ekziston, mund të themi që vjen me një slit, vjen nga veranda, nga balkoni, vendos lodrën poshtë pemës, për shembull, i mbir është 6 vjeç dhe shkruan dëshira, i vendos poshtë pemës, ne ja lexojmë dhe pavarësisht se vetvete e di që nuk ekziston vërtet një babagjysh, apo jo, po thjesht janë bërë dhe pak të prindrit. Fëmijët janë bërë dhe pak materialist dhe pragmatist dhe shikojnë që nëse ata e shprehin dëshirën dhe ne kënaqemi që ndodh diçka e tillë, dhe mendojnë, okay, thot, kur këta kanë qef, pse jo, le të mendojmë që le të besoj dhe unë që është babagjyshi. Them ata që janë paksa më të rritur. Ndërsa të vegjëlit e besojnë vërtet. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur për mendimin tim. Nuk ka të bëjë fare me gënjeshtër. Po, dhe nëse prekim të gjitha, le të themi, kategoritë, edhe të moshuarit janë në vetvete dhe fëmijë, ja dhe ata më të ndjeshëm në përjetimin e festave të fundvitit. Si duhet të sillemi me ta në mënyrë që t'ua bëjmë atyre sa më të lumtur këtë atmosferë? Shumë nike. Kur më flet për të moshuarit, unë kam pikë të dobët, sepse kam patur një lidhje të jashtëzakonshme me time gjyshe, cila nuk jeton më. Dhe kur më flet për atë kategori, është kategoria më që tani vitet e fundit është ndihet më vetëm, duke qenë që fëmijët nipërn mbesë atë që tham në fillim. Ndonjëherë dhe s'kan mundësi që të vinë kënjë jashtë. S'kan mundësi, disa janë jashtë, disa punojnë gjatë gjithë ditës dhe ata janë gjatë gjithë vitit ndihen vetëm. Dhe ditën, këto ditët e festave le t'ua bëjmë më të bukura, ti gjendemi më pranë, ti qëndrojmë më pranë, ti gëzojmë me vizita, me dhuratë pse jo. Kush ka mundësi për prindrit ti marr pse jo, ti kushtoj kohë. Në fund fundit, ata, disa për tyre janë në limit, pra, dhe t'ja kushtoj të gjithë kohën që kanë në dispozicion. Në fund fundit, prindi nuk thehet më. Dhe ashtu si kurse unë sot e kujtoj me shumë nostalgjiti me gjyshe, ashtu mund të jenë shumë të tjerë që i kujtojnë dhe janë shumë koshient që ata nuk kthehen më. Dhe gjithçka që bëjnë kanë ndryshuar, apo jo, dikur mblidheshim edhe më shpesh, por edhe festat kishin më shumë njerëz në tavolinë.
Ka ndryshuar paksa kjo, ndoshta edhe njerëzit preferojnë që të shkojnë edhe në lokal, ë, ndonjëherë. Patjetër, shumica madje tani është bërë modë që të festohet në lokal. Madje ishte një periudhë në cilën të gjithë shkonin në lokal. Tani po rikthehemi drejt të tradicionale, sepse të flasim kështu ndoshta lokalin e kemi gjatë gjithë vitit, se duke shpeshherë nuk kemi kohë të gatuajmë dhe shkojmë konsumojmë një drekë në lokal dhe fund viti duam të na gjejmë në atë atmosferën e ngrohtë familjare brenda shtëpisë, të qetë, të gëzuar me njerëzit tanë më të dashur. Dhe ndoshta kjo është arsyeja pse them që le të jetë si një moment bashkimi, dhe ai bashkimi mes njerëzve më të afërm. Patjetër që vite më parë ka qenë, si thua, rrethi familjar ka qenë më i gjerë. Po, kohrat kanë ndryshuar dhe sot edhe njerëzit kanë emigruar. Sot jemi me njerëzit më të afërt. Pra, vëllezër, prindër, këto janë njerëzit më të afërt. Ndoshta më parë shtrihe pak më tej, daja, teze, ata patjetër që i duam shumë, por edhe ata kanë familjet e tyre. Pra, secili ka krijuar atë bërthamën e vet familjare në cilën do të gëzojë. Është vërtet. Megjithatë, unë kisha edhe diçka për zonjat, të cilat ditën ose natën e shtrimit të tryezës të mos ndjeshin vetë, çfarë këshille mund t'japim për bashkëshortët në mënyrë që edhe për fëmijët, angazhimi, ndihma që duhet t'japim, sepse e dim që anvisat do gatuajnë për gjatë gjithë ditës deri sa të shtrohet tavolinat, ato ulen të lodhura, ndoshta edhe nuk han fare se janë në shërbim të fjetës. Shumë e vërtet, shumë e vërtet kjo. Me gjitha të ndoë thëja, psikologikisht është e shëndetshme që festat ndihet nga të gjithë. Dhe pjesa e gatimit, ne tani më jemi koshient për shumë vite që për ne nuk përbën ndonjë gjë të jashtëzakonshme gatimi. Pra gatimi është thjesht një rit festiv tani më për ne. Kështu që le të jetë pjesë e ritit të gjithë familja, duke filluar që nga fëmijët për dekorimin e një sallate, që nga bashkëshortët për bashkëshortët, integrimi i gjithë familjes në gatimin pra në gatimin për përgatitjen e tryezës së vitit të ri, përbën një bashkim, pra është ndikon shumë psikologjikisht, pra ndihen mirë të gjithë. Edhe bashkëshortja nuk ndihet më e lodhur sepse është ndihmuar edhe nga të tjerët. Do të jetë pjesë e tryezës dhe më do të japi dhe më tepër dashuri dhe më tepër sepse biseda është ajo që bën pastaj më të këndshme. Megjithatë në fund vit Oriola janë dhe këto iniciativa të cilat duhen përshëndetur për çdo që mendon për të tjerët, për çdo që mendon të dhuroj, të bëj të buzëqeshi fëmijët, familjet të cilat nuk kanë mundur ose nuk mundin të festojnë si gjithë të tjerët. Një prej tyre je edhe ti. Po. Je bashkuar një iniciative, to. Një nisme e cila do të ndihmojë dy iniciativa që shkojnë për të njëjtin qëllim. Po. Atëherë un do t'i bëja thirrje të gjithë, megjithëse tani është fund vit dhe ndoshta janë mbyllur. Un jam pedagoge dhe të gjithë, nëse ne të gjithë pedagogët do të impenjoheshim për një gjë të tillë, atëherë do të ndihmonim disa familje. Së bashku me studentët e mi të Universitetit Evropian të Tiranës, ndërmorëm një nismë shumë të bukur. Vendosëm të mblidhnim disa para dhe të vinim në ndihmë një familje. Së bashku me familjen time, e cila dha kontributin e saj, së bashku me studentët e Universitetit Evropian dhe administratorën e Universitetit Evropian, të gjithë bashkë dham kontributin dhe ndihmuam dy familje në një zonë të Vaçarit, ishte një zonë faktikisht nuk e dija, por si ato familje ka shumë të tjera, por të them të drejtën Niki, unë ndjehem mirë edhe kur festoj dhe kur ndjehem në një ambient me familjen time, sinqerisht ndjehem shumë mirë me koshiencën time që në një farë mënyrë më aq shumë sisa kisha kemi arritur të ndihmojmë dhe dy familje të tjera në nevojë. Sigurisht që ke vënë ke ndihmuar dhe ndjehesh mirë edhe. Një nismë tjetër ishte me një kolegen time e cila ishte nismë saj, por unë u bëra me dëshirë pjesë e kësaj nisme për të ndihmuar fëmijët të cilët janë vuajnë nga leucemia, janë në pediatrinë QSUT-s. Dhe ajo ishte një nismë shumë e bukur, unë i kushtova një, i dhurova diçka një, ishin disa fëmijë dhe secili prej personazheve që morën pjesë në këtë nismë do t'i dhuronte diçka njërit prej fëmijëve. Dhe kjo ishte një nismë e bukur. Ndoshta më parë un kam bër shumë nga këto Niki, edhe vite më parë me studentët kemi shkuar te shtëpia e fëmijës, por nuk i kemi bërë publike. Dhe kjo ka qenë dëshira ime, sepse edhe me fëmijët e mi kur heqin një bluzë dhe nuk i bën, e vendosin te një qese dhe thon t'ia çojmë atyre fëmijëve, sepse gjithmonë kemi ndihmuar fëmijë të cilët janë në shtëpinë e fëmijës. Por të bërit publik ka nga njëra anë është ajo që themi nuk duhet bërë sepse është bamirësi dhe bamirësia nuk bëhet. Nuk të varfëron. Nga ana tjetër bamirësia duhet bëhet publike se në një farë mënyrë sot sensibilizon të gjithë opinionin. Është e rëndësishme që këto të mos ndodhin vetëm për ditë festash, si absolutisht jo. Por çdo ditë të vitit ne. Absolutisht jo. Ne tani bashkë me studentët kemi një nismë tjetër mbas vitit të ri, do mbledhim përsëri ndihma dhe do shkojmë të ndihmojmë disa fëmijë të një shtëpie fëmijë, do shikojmë cilën shtëpi fëmijë do zgjedhim.
Dhe kjo është një gjë e bukur që të ndodh gjatë gjithë vitit. Shiko, nëse një familje ndërmerr një nismë të tillë, ndoshta nuk është në kushtet mira ekonomike, ndoshta dhe mund të ndihet jo keq, mund të ndihet keq financiarisht. Por nëse mblidhemi shumë persona, nuk varfërohemi. Nëse të gjithë nga pak bëhet diçka shumë për një familje që është në nevojë. Ishte një familje që jetonte vetëm me 3000 lekë të reja në muaj dhe ishin 6 vetë anike. Dhe çfarë mund të hanë ato, si mund të jetojnë ata, si mund të festojnë ata? Dhe sa të tilla familje ka? Pa fund. Sa ka nevojë për të tilla? Pa fund, pa fund. Dhe mua më pëlqen ndjehem mirë kur bëj gjëra të tilla. E them sinqerisht. Sa shpirt human kemi ne si shoqëri? Dhe sa bëhemi pjesë e këtyre nismave, iniciativave për të ndihmuar tjetrin? A jemi individualist në karakter? Shiko, vitet e fundit jemi bërë individualist. Këtë nuk mund ta mohoj. Por gjithsesi, nëse nxitemi pak nxitje duam dhe jemi human. Nuk jemi popull që nuk duam t'ia dim për të tjerët, nuk jemi popull. Ne duam pak nxitje. Dhe nëse kemi pak nxitje, atëherë besoj që jemi human. Do të thotë brenda nesh është humanizmi është ekziston. Janë në fakt disa nisma të tilla, unë doja që të bëja edhe një thirrje publike para sa ditësh kemi patur të ftuar edhe dy kolegët tona, Ola Bruko dhe Anila Jole në News 24, është një tjetër iniciativë që nis pikërisht nga Njerëz në Fokus, emisioni drejtuar nga Ola Bruko, në mbështetje nga Ministria e Misioneve Sociale, dhuratat që vazhdojnë të mbliten për çdo ditë këtu në News 24 nga kolegët tan, por edhe nga njerëz që vijnë jashtë News 24, komunitetet fetare e shumë organizata të tjera, dhuratat të cilat do të shkojnë për fëmijë e shtëpisë Zyberallulli, fëmijët jetim, për t'u kthyer atyre buzëqeshje në këto ditë të fundit. Ata mezi presin, si të thuash, festa të tilla sepse e di që dikush mendon për ta. Kështu që është një përshëndetje shumë e madhe për gjithë ata. Edhe unë i përshëndes. Kemi qenë vjet atje në dhe unë i përshëndes Olën shumë. Aq më tepër se trajtohen në fund vit tema nga më të ndryshmet, nëpër emisione të përditshme, në mënyra se si duhet të jetë tryeza, mënyra se si duhet të vihen, mesazhet që do të përcjellim, por këto janë ato çka vlen për ato që e dëgjojnë apo jo nga shtëpitë e tyre, sepse ka shumë njerëz që duan të marrin mesazhe të tilla. Patjetër që ka shumë njerëz dhe kjo është një pikë shumë e fortë. Ne shpesh flasim tavolinat, veshjet, unë nuk dua të flas më për këto gjëra. Unë dua thjesht të ndihen dhe të tjerët mirë. Dhe këtë e them sinqerisht. Ndoshta po egzageroj një çik, po e kam të nga gjyshja. Ime gjyshja që në kohë të hershme merrte atë pensionin dhe ndihmonte dikë një komshie, ndoshta edhe fsheta, se kishte dikush për shkakun që i thoshte, "O po boll se nuk por është gjë shumë e bukur." Dhe unë them që është ajo që të bën të ndihesh mirë. E dini ki që bamirësia është terapi dhe nëse ashtu sikur se është shopping, pra kemi thënë shpesh që të bësh shopping të bën të ndihesh mirë. Bamirësia është terapi. Studentët e mi kur kemi dalë atë ditë mbasi kryem këtë akt bamirësie, më than profesoresh të falenderojmë sepse na bëre të ndihemi mirë. Në një farë mënyrë e kupton rëndësinë e jetës. E kupton ne shpesh bëhemi nuk mendojmë, bëhemi aq materialist sa mundohemi të shikojmë vetëm çfarë mund të arrijmë, por harrojmë ato që kemi arritur. Mund të jemi dhe ne që kemi nevojë. Jo, mund të jemi dhe ne, por harrojmë ato që kemi arritur dhe nuk i shijojmë ato që kemi arritur nga dëshira dhe ta them kështu babzia për të arritur pafund? Jo, ka disa familje që jetojnë dhe ashtu dhe ne duhet t'i hedhim vështrimin dhe atyre. T'i ndihmojmë, po të kuptojmë që ka dhe nga ka dhe kështu. Por të marrë dhe ju një terapi është mirë të japim këtë mesazh për gjitha le të themi familjet që po na ndjekin, duke qenë se bëhemi shembull për fëmijët tan, ashtu sikur ti e bën përmes gjyshes shembull dhe tani vazhdon të tradit. Dhe fëmijët e mi kanë një gjë të tillë nike. Për të ndihmuar dhe për të dhënë të tjerëve. Për ata që ende nuk e kanë bërë një gjë të tillë, dhuroni diçka sepse në radhë të parë do të ndiheni mirë vet. Patjetër. Përveç se që do të ndihmoni dhe do të jepni le të themi shumë dashuri edhe qoftë edhe një gjë të vogël simbolike, thjesht për të kujtuar dikë. Ndoshta edhe dikë që e keni lënduar për gjatë këtij viti. Rola, të falenderoj. Ku ti kushtosh festa? Unë këtë vit kishim fejesën e tim vllai, do mblidhemi të gjithë. Faleminderit shumë. Është gjë shumë e rëndësishme në jetën time, së bashku me familjen time, me prindrit, me vllajin në shtëpinë time. Dhuratat të preferon të marrësh më shumë apo edhe të dhurosh? Edhe bëj dhurata shumë, por patjetër që preferoj. Brenda familjes. Brenda familjes bëj dhurata shumë, Nike. Bëj dhurata shumë dhe dua t'i kënaqë të gjithë njerëzit e mi. Meqenëse ishim te dhurata, se doja ta prekja në fakt, po na mori rreth tjetër emisioni. Çfarë preferoj më tepër? Çfarë të bëjmë dhuratat? Paktën ato që ta përmbushin nga ana psikologjike. Prindrit kryesisht për fëmijët të jenë tek lodrat, tek librat, çfarë këshilla sepse kanë mbetur edhe pak ditë dhe mund të jemi në kohë për të ndihmuar. Unë nuk doja t'i ngarkoja. Festat janë një periudhë relaksi. Libra blem gjatë gjithë vitit, le t'i kënaqim me lodra. Le t'i kënaqim me lodra sepse kanë nevojë të argëtohen. Çfarë u t'i gëzon? Është për prindrit dhuratat janë relative. Ajo që i gëzon më
shumë, ato që ata kanë dëshirë më shumë, duhet të kuptosh një gjë, Niki, duhet të kuptojmë një gjë. Të moshuarit, sidomos prindrit tanë, e rëndësishme është që t'i kujtojmë. Dhurata nuk ka shumë rëndësi. E rëndësishme është që me një dhurat, ata nuk e shikojnë shumë për mbajtjen e dhuratës, sa shikojnë mendimin që fëmia i ka bërë diçka. Është menduar dhe është, dhe t'i ka marrë një lloj përkushtimi dhe ka menduar për ta. Festa shumë të bukura. Gjithashtu dhe për familjen tuaj, Niki. Super 2017. Ju falenderoj dhe News 24 sa më mbarsi viti 2017 dhe juve, Niki, personalisht mbarsi në familje dhe kudo. Faleminderit shumë, Rola. Gëzuar dhe një herë. Faleminderit dhe ju që na keni ndjekur për gjatë ditës së sotme. Do të shihemi sërish nesër. Kalofshi bukur.